Tradita vazhdon. Edhe këtë vit organizohet panairi veror Deçani 2016, i cili do të mbahet me datat 21 dhe 22 korrik 2016, ditë e enjte dhe e premt, në kuadrë të aktiviteteve ditët e diasporës në moton Ti je pjesa e Deut. Në përkujdesin e kryetarit të komunës së Deçanit Rasim Selmanaj, në bashkëpunim me zyrën e diasporës, mbështetur nga Ministria e Diasporës dhe OIQ mbrojtë të drejta tua në Deçan. Hapja panajirit do të bëhet ditën e 8 me 21 korrik 2016 në orën 16 në qendër të qytetit të Deçanit, në sheshin Mendur Tolaj. Ky panajir tashmë tradicional, i cili organizohet në kuadër të aktiviteteve të shumta në shënim të ditëve të diasporës, ka dhe për qëllim promovimin e biznese vendore, turizmit dhe produkteve tradicionale, jo vetëm të komunës e Deçanit, por edhe të komunave tjera. Po në të njëjtën ditë, në orën 17, bëhet hapja turniri tradicional në futbol të vogël, në ndërim të dëshmorit Rushdi Ramosaj. Turniri mbahet në stadiumin e ri të futbolit në Deçan me datë 21 dhe 22 korrik 2016. Po ashtu, me 6 gusht 2016, e shtun, organizohet mega koncert në moton Ti je pjesa e Deut, me fillim në orën 20 para objektit të komunës së Deçanit. Bëhet edhe pjesa aktiviteteve të shumta në kuadër të ditëve të diasporës në moton Ti je pjesa e Deut.